Eliona Pitarka kundër Jacqueline-s e nevritshme. Lajmi se Luizi dhe Kiara do të bëheshin prindër pati reagime pozitive por dhe negative në sy të disa njerëzve. Ndërsa pjesa më e madhe uruan publikisht çiftin një postimi Jacqueline-s, duket se ishte dedikim për ta. Disa e përkrahen, disa i usulën siç bëri edhe shoqja e ngushtë e Kiarës. Një tjetër personazh publik ishte dhe Eliona Pitarka, e cila ka shpërndar statusin e Jacqueline-s dhe shkruan: "E quan veten feministe kjo, apo gabojun? E trishtueshme është që pavarësisht çfarë do lloj gjëje të gjykosh vendimet e një femre tjetër, qofshin këto edhe për interes, nevojë, status apo çdo gjë tjetër. Vajza që sulmojnë vajza aq më tepër në pritje të ëmbël janë të nevritshme. Një vajzë që paragjykon e gjykon një vajzë tjetër, gjëja më e shumtuar që mund të ndodhi."